Qysh e bën? Tash ti hikëm këtu. Qështët? Na ndihmoj. Bravo. S'ka gajle. Se na këta kemi nejtë shumë, kjo u shkri ma shumë se që duhet. S'po di cila më e mirë. Bravo. Tri. Që na duhet hale? Po, pe bëjmë njëherë për mu e ty, tani bëjmë edhe për kameramana. Okej. Tash t'i vendosëm mintet. Po. Mente si vjen era shumë e mirë. A e përdor në çdo recetë? Për shembull për koktejla i përdore. Gjitha, po? Gjithë. E kam edhe një mënyrë tjetër për me bo koktejlat, po kom vendosë se qëto me bo. Okej. Se më ka pëlqy ma shumë. Ka vendosë qëto dhe më ka thonë Elina, a muj me ardhë apet se kam shumë receta unë që di tha. Qere thikë. Faleminderit. Kur të vish herën tjetër, qa kemi na gatu? Mami më ka thënë që lava cake din shumë mirë. Po, edhe lava cake, po sot përzgjodha që me bo një.